Si asnjëherë ma parë, komunitet i dashur, e kom një kërkesë për juve. A doni mu m'nimu ta bojmë një protest, një thirrje, një nxitje të Big Brotherit, me që Edi ka premtu që as ka me pas probleme, as nxentime, as fjalë pista dhe të ashpra ndaj meje, përveç show dhe akcion, dhe ka kërku që Big Brother VIP m'ja dërgu, VIP Albania m'ja dërgu ftesën, se nuk ka edhe qysh me apliku. Ja, Edi? Edi, ajde pak këtu. Pra, krejt çka duhet me bu Big Brother Albania është me thonë: "Edi, Edi, hajde pak këtu", e na duhet me bo ftesë. Nëse Top Channeli, bënë një tag Top Channelit, nëse Top Channeli nuk reagon me thirë këto, na me shku me bo protest. Mi nej Top Channelit të dera, o me marr Edin, o s'largohemi. Ose, nese, e gjem një organizator që din ma mirë se unë për protesta, se kështë menu që m'ja bo, ama ata bojna publik i dashur.